Megjithse sezoni turistik ka nisur zyrtarisht në Vlorë, ende ka mangësi. Kjo për faktin se në plazhet e qytetit vazhdojnë të mungojnë vrojtuesit e plazhit. Pushuesit që ndodhen aktualisht në Vlorë shprehen të pasigurt për jetën e tyre gjatë kohës që lahen në det. Ata e cilësojnë teje të rëndësishme praninë e një vrojtuesi plazhi. Nga eksperienca e viteve të kaluara, pushuesit thonë se në plazhet e qytetit duhet të ketë patjetër vrojtues plazhi, pasi ata shpëtojnë jetë. Ata sjellin në vëmendje edhe raste të viteve të mëparshme kur ka pasur humbje jete në Bregdet. Pas tyre, nëse do të kishte pasur vrojtues plazhi, disa prej këtyre jetëve mund të ishin shpëtuar. Pushuesit kërkojnë në Bregdet jo vetëm vrojtues plazhi, por edhe shërbime të shpejta të ndihmës së parë në çdo rast emergjence. Duhet të ketë vrojtues plazhi për sigurinë e jetës së qytetarëve. Si, duhet të ketë. Jo duhet të ketë, po. A ka? Nuk ka, jo. Këtu është mizerabel. Jeni të rrezikuar. Po unë s'jam i rrezikuar, po fëmijët që do vinë këtu, atë ka, atë s'ka. Këtu jo s'ka. Është rëndësishme të ketë për sigurinë e qytetarëve? Patjetër. Qytetari do siguri, do. Po s'ka vendosur, mos vendosim më vonë. Masë s'ka filluar mirë plazhi. Vitur edhe nga eksperienca nga vitet e kaluara. Ka pasur, ka, do në vende, kanë ato vende atje, po këtu nuk ka. Ato kullat janë bosh? Tani janë bosh. Po që duhet, se... Mase i marri masa në vonë. Shpëton jetë vrojtuesi? Po që, pa tjetër. Jo, tani për tani s'kemi parë. Këtej nuk kemi lëvizur shumë, po nuk kemi parë edhe këtu. Sigur po bëhet një prej atij, nuk e di është kaç. Po nga eksperienca nga vitet e kaluara? Nga vitet e kaluara ka pasur vetëm të tillë, po njeri sipër jo. Nuk e kryen. Këtej më duket se ka pasur një. Këtë publik. Janë të rëndësishëm po për sigurinë? Shumë të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm. Sidomos për fëmijët dhe për plesë. Jeni të rrezikuar? Po, ai rasti i djeshëm në Lezhë, në Shëngjin, flet shumë. Edhe çdo vit ka pasur. Edhe këtu ku tjetë kohë e keqe. Edhe këtu ka pasur. Po, natyrisht. Dile unë them të ketë edhe për ndihmë të shpejtë. Jo vetëm është, edhe për ndihmë të shpejtë. Çfarë do bëj? Ai të nxorri nga deti, po pastaj ndihmë e shpejtë është shumë e nevojshme. Ne tani kemi filluar në fakt plazhin. Unë 2 ditë që kam ardhur, po nuk kam parë vrojtues plazhin. Po që duhet të ketë vrojtues plazhin. Është e rëndësishme për jetën e qytetarëve? Është e nevojshme shumë se këtu janë mbytur çdo vit. Unë këtu bëj plazhin çdo vit dhe kemi patur mbytje. Janë mbytur. Kjo është e domosdoshme që të ketë vrojtues plazhin. Nuk e di tani nga varet kush bën organizimin, kush cakton shteti, bashkia, privati, nuk e di aty. Që duhet të ketë. Ka shumë njerëz të rrezikuar, ka dhe që s'din notë, sidomos se gra që s'din notë, ka fëmijë që futen. Temperaturat po ashtu, moshatarët ndikojnë tek moshatarët, janë këtu në janë mbytur 2 vjet rresht. Këtu. Moshatarë kanë qenë. Edhe vjet një grua prapë aty. Unë ndodhë që futen në det, unë ndodhë atje, kush dhe nxjerr, kush dhe ndihmoj. Kështu që vrojtuesi është i domosdoshëm. Në hapësirat publike të menaxhuara nga Bashkia e Vlorës është vendosur si çdo vit një tabelë informuese që njofton mungesën e vrojtuesve të plazhit dhe asgjë më tepër. Ndërkohë, në Shëngjin, një ngjarje tragjike e ndodhur gjatë së mërkurës, ku 2 të rinj humbën jetën në det dhe 2 të tjerë mbetën në gjendje të rëndë. Ka rikthyer edhe një herë vëmendjen te rëndësia e sigurisë në plazhe.